Foka lëkundet çdo 26 sekonda dhe nuk dihet pse. Viti 2020 mund të zgjidhë enigmën. Çfarë ka evidentuar heshtja e planetit? Toka është një planet në lëvizje të vazhdueshme dhe pse këto lëvizje i identifikojmë më së shumti kur ndodhin fatkeqësi natyrore si për shembull tërmetet që gjenerohen nga përplasja ose rrëshqitja ndaj njëra tjetrës të pllakave tektonike. Evente shpeshherë katastrofike, por që ende sot nuk arrijnë të parashikohen eksaktësisht. Por shumë pak dim që ekziston një lëvizje, edhe pse shumë herë e cilësuar si mikrosizmike, që ndodh në mënyrë të pashmangshme çdo 26 sekonda dhe përfshin të gjithë rruzullin toksor. Një lëvizje për më shumë, së cilës ende sot nuk i dihet shkaku. I pari që ka identifikuar lëkundjen misterioze ka qenë në vitet 60 gjeologu amerikan Jack Oliver i Columbia University. Në ato kohë, ai nuk kishte mundësi të regjistronte me instrumenta diçka kaq të lehtë por konstante. Në vitet 80, një tjetër studiues vurire që lëvizja ishte më e fortë gjatë suhive, por kjo dukuri nuk shpjegonte si gjenerohej dhe ku. Teoritë janë të shumta nga ndikimi i rrezeve diellore, një vulkan në New York ose një burim i panjohur energjie. Por teoria më ndjekur sot për sot është ajo që lëkundja harmonike dhe eksakte vjen nga valët të oqeanit, që përplasen me platformën kontinentale. Një lëvizje pothuajse simfonike, ndoshta e vjetër sa vetë Toka, që intereson pothuajse të gjithë planetin fillon në Amerikën e Veriut dhe përfundon duke u përplasur në Gjirin e Gujnes, aty ku sipas instrumentave buron lëkundja çdo 26 sekonda. Viti 2020 ka qenë një nga më të heshturit e historisë moderne, me pjesë të aktiviteteve njerëzore që e bllokuan për muaj të tërë nga masat kundër pandemisë. Heshtja e planetit ka evidentuar edhe më shumë lëkundjen e përhershme dhe studiuesit mendojnë se të dhënat që u mlodhën gjatë vitit 2020 mund të shpjegojnë një herë mirë misterin e kësaj dukurie.